Kryeministri Edi Rama ka inspektuar nisin e punimeve në pjesën lindore të unazës së madhe të Tiranës. Nga zona e Shkozës, kreu i qeverisë siguroi që ky investim do të jetë sipas të gjitha standardeve dhe do të zgjidhë problemin e trafikut në Tiranë. Punimet në këtë segment do të zgjasin një vit dhe investimi ka vlerën e 40 milion dollarëve. Drejtues të autoritetit rrugor shqiptar thanë se unaza do të jetë me tre korsi, e rrethuar si dhe me ndriçime e gjelbërim.